Tani më se ka të tym sot. Edhe unë as u lava as më bote, jam i mërzit, se unë kam marrë për hallet e mia. Edhe s'do me thonë gjo, me që je i mërzit, edhe t'ja shpresh për shembull tjerëve, se qa s'thoni ato mirë e bokshë, e pse mos t'ja boj una si që ja kam gjithë, se sa më kushton edhe ju kur jeni mirë të kënaq. Edhe pse s'jam mirë moralisht, inshallah mos mërzitet më Lora, no? Edhe kena njerë shumë të kënaq, me thonë drejtën. Në më ka krejtë që i ka. Pastërti, çdo gjë. Ça të marrësh e ça të lësh. Grande. Ja ku është edhe deti këtu. Përballë. Ju përshëndet Azhem Prifti nga Vlora, ta thash edhe jesh. Të gjithë bojeni, promovojeni këto bizneset. Pavarësisht nga morali si je si njeri, jem, unë jam i mërzit shumë sot. Se e shoh të zymtë, do mblidhemi ca veta këtej nga Vlora. E kanë ankesat e veta, megjithatë, hajde, ciao, ju përshëndes.